Në hapjet e ekspozitës së arteve pamore, paneli i flakës 2017 në kuadrë të manifestimit flaka janarit është mbajtur edhe ceremonia zyrtare ndarjes së çmimeve. Në fjallin e ti hapse, kreu i komunës Gjilanit Lutfi Haziri, pasi ka vënë në spikom kontributin artistve pamor gjatë rjedhës ndër vitet të manifestimit flaka janarit, ka inkurajuar ata në këtë përvjetor, dedikuar veprës e herojt Idris Seferi, në nderim të të cilit këtë vit do të bëhet inaugurimi shtatorës në Gjilan. Janë në bërësit kërësorë të kulturës, sësat aktivitetet e kulturore, jemë atë flakën në janarit që e pojnë Gjilanit me të shtetë kulturore, po atë të manifestime të ndryshme kulturore gjatë gjithë të vitit. Për Krius, që një dajmë që e letë këtë vetë, ja kemë përkushtuar i nëse vetë. Shatore ati, do të vendosë në Gjilan, por pomi ati, pamja se si të duket kjo shtatore, se si të të vendosën, dhe qëfar pamja do të kjetë do të bëhe nga Krius. Pasi ka theksuar për kushtimin e institucioneve komunale në nderim të figurave të dëshmorëve dhe herënve në përgjithësi, Haziri ka inkurajuar artistet mëtej për koordinim dhe bashkëpunim të ndërsjell me qëllim që përmes krijimeve të tyre të jepet Gjilanit pamje e merituar, ndërsa ka theksuar se pjesa më e madhe e hapësirave të qytetit do të mbulohet nga veprat skulpturore. Pjesa më e madhe të territorit ka nevojë skulptura. Unë i kurajoj që asë polime të uje, i kurajoj që vërtet të koordinojnë ku bashkëpunojnë bashkë, të angazhojnë bashkë në njërë që këtë vetë, këtë vetë rëndësishëm të japë një Gjilanit dhe pamin që e meritanë, po edhe një pamin artistike që përgjohën në jetë në Evropë, në njërë që punimet me qenë të ekspozume edhe në vende të shihet, Në fund të ceremonisë është bërë ndarja e çmimeve të edicionit të këtij viti paneli i flakës. Juria vlerësuese e punimeve çmimi kryesor atë blerës i andau skulptorit Sabri Shaqiri, derisa për tri çmime tjera është përcaktuar për punime kryesisht në pikturë të autorëve Faton Mazrekaj, Gjevdet Dula dhe Skënder Idrizi. Me këtë rast është prononcuar edhe fitusi i Silvjemi çmimit kryesor atij blerës skulptori Sabri Shaqiri. Flaka janarit më veç është tradicionale në Kosovë, edhe është tash veç ka karakter ndërkombëtar në gjitha trojet shqiptare. Çmimi i blerës është jep fond i komunës për galerinë e ardhshme qytetit. Kësaj radhe, komisioni vlerësues e ka vlerësu punimin tim në skulpturë e cila është e punume në mërmer, që mëndaj nuk është shumë e rëndësi çmimi, vlera çmimit, por është me rëndësi vlera e punimit cilët e kam përzgjedhë për punim që i kom e qenë fondi galerijës qytetit. Osh motiv të esë me qenë se une ta veç 17 vite që mirëm ekskluzivisht e kom mërmerin, mas shumë të i përkushtona mërmerin, se ndokët është njëndër materialet që është maj qëndrushëm dhe ka jetë ma gjatë. Manifestimi flaka janari 2017 vazhdojnë gjatë ditve në vijem me shtylla tjera, njëra nga të cilat është talja e flakës, e cila si zakonisht edhe këtë herë po pritet me interesim të madh nga ardhësit gjilanas.